1000 për 1000, me vdekshin rëpta, e ka qenë informacion, po e po, o vlla, se ishin tre me tyrje dyersh, ka gjetë më hyrjen ku ishe komplet, se kam pas lonë një derë, e lesha hap për internetin, a kupto, se e shpuste në herë internetin, e shkoshe i ipshim restart. Edhe pak dhe lidhsha, dhe mysha, dhe blindosha unë atë derë, a kupto, nuk hynte do të barboni, s'hynte aty, arroj, o shok. Barbonat arroj ty ishin aty, o vlla, t'ishte qepella e derë. Nuk hyshin, vetëm shteti merrte aty, o vlla, barbonat arroshin. Të ishin shqiptarë, o vlla. 1000 për 1000, po kanë qenë dhe tuj, po kanë qenë dhe shqiptarë në grup aty. Ta jap unë 1000 për 1000 me vdek rap. Me e isha mrena, më vdek familja për këtë një metër, për zotin e moll, ja për zotin e moll, o vlla. Mos ma ngjofshit zoni nesër mjes, qofse urrej me ekër kam qenë mrena. Ora 7 e mjesit, s'kishte gjë për të marrë, a kuptotimin. S'kishte se sa ishin edhe nesme do ktheheshim lulet neve. Dhe fikshim dritët me këthy lulet. Ja ditë ku hynë e ytë nesme dhe i ktheheshim lulet ne. Hynë ato, vlla. Bam, bum, po, ku qia rëp të kisha lonë egrin, kam pas flet dy shek aty, o shok. Egrin aty më tokë. Në gjumë, vlla, qia nonës, në nërën, tre të notës, tre gjysë u shtriva, vlla, isha dru më barë. Se lulet akoma pak shu, a kupto? Pak thyva, pa orar, i fikshim, kur i fikshim 12, i fikshim çuna. O vlla, kur hyn barbona. Pa, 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 pa. E këto, nuk ne i morën telefonat, na morën negrat e këto. A, mori ekrin, më thyu atë kasën e mori atë të internetit e gjonat që gjasme mos shu. Mos lejnë ne, mos lejnë ne i mos kapi ne i fota, ne i budallika, zot e di për që e thyn atë. E nesër, kur vje puna o shoku im, mas i javë, ikin barbonat, prit, ikin barbonat, o vlla, unë kisha leverdin time. O shok, kisha leverdin time, ku po më kapën aty, o vlla, më kapën gjumë, o shok. Po ku kishte pill motra me ju aty mrena, o shok. Më vdek familja, po më kapën gjumë, o vlla. Edhe fleja i qetë, o vlla. Ondrat e mia aty, o vlla, ondrat e mia, vlla. Aty ishin, o shok, buka fëmijëve, ku ma të kari mua, hajduta barbona pillin e robëve që ishin, o shok. Po më kapën gjumë se isha i qetë, a kupto, isha i qetë me rëp shtëpie. Kur qunë ato dy, o, e pa njoni me tjetrin folqin, se kisha mene unë të këto dy, o shok. Kisha mene ty isha prapë, o vlla, kisha ullë lekët e mia aty, o shok, mi ku menja. Të folë si gratë o dresh. Nuk deshi me i mo. Thash, tyrve, më kap muaj, tha o tim si le bëjmë, tha Angjo, të synë mo. Thash, ore, qa bëjmë në i gjo atje dhe se këto vinë tani se o fusun intrigën sekond tani këtyrve. Thash, të i rregulloj unë, është, po. Qa bëjmë në i gjo atje, thash me i. Një qkum atje ne o shoku im. Te kjo. Tu ne të shpia normale, i fikëm dritat në atë ditën gjo. Mas dy ditëve do i nesim, kishim dy ditë kone aty. Një diskune këtyre i them gjoni këtu thash e cuna. O i këso thash në gjo shokun tatu thash. Thash shyqyr na rujti zoti me kaq thash o vlla. Po t'ishin lulet e morë me vllat ne i mershin, a kupto? Ne i mershin do vinte akoma më tepër i nota, a kupto? Arritën nuk morën gjo thash unë, e para, e dyta. Tani nuk e di se qa menimi keni ju, o shok. Thash, mu thash më dhimë se me thonë drejt, keni qenë vetë prezent, thash, e kam hongër vitin e ri aty mrena, pa lule. Thash, unë se leja dorë, thash, o shok, unë dëshkoj të futem mrena. Ja ku është edhe ky, thash, bosi këtu. O bosa, në fund fare, mos më kërko llogari, unë do ta maj vetë atë, thash. Unë janë 800 cop, tani vat ditje gjonat, mos kena llafe në fund fare, mos më kërko llogari, jo po nxorre pak, jo po nxorre shumë. Tyre më intrikë. Jo. Thash, aman, i gjo po them. Qa dal aty, si ky, si ky, po ja u them sy o vlla, as i kokër leku nuk keni, thash, o shok. Po doshit, hajdeni me mu. Jo, ar tha ky do vi unë. Thash, luhet leku moll aty, thash, o shok. Njoni do vi unë tjetri, pam! Një ti mor me vete në makinë këto unë, o shok, hym në magazin pra. Prit, hym magazin o vlla im. Ka ora 8 pa 10 o vlla. 8 pa 10 unë ngreshim, 8 pa. Në 7 e gjysë na binte zilja, o vlla, në 7 e gjysë na binte zilja. U ngrejsha se ishin lulet e kthyme, o vlla, ku fleja mo gjumë unë, o shok. Me zori priqet janë ndrosh oraret në kohë fiks, o shok, me rëp shpije. I kishte veshët lule na, mashallah, o shok, me rëp shpije. I rija në kokë, o vlla. Kur vje puna, Dalu nga ora, jo, më fal, isha tu pi kafe, del njoni, më i vogli. Del ani nga lulet, ky, se ça donte me bo dreqi, kot e bue, shyti shejtani me dalë ani. Kur shef plas ajo, korenti, te pllaka, kishte bo flak, o vlla. Qia nonën u trem, ky u bo, ai tjetri. Pucët o vlla, a do ti mi qiu zoti trut mu mas tyrve? Ulem dej poshtë edhe unë, o vlla. Korent, o shok, frikë. Mori flak. Një tu kthy prap mrapsh, për këtë një metër, shajni si doni qoftë se u rri. Një tu kthy me vrap mrapsh prap, thash ku shkoj unë kari, thash o shok se janë lekët. E di atë të gazit o çuna. Një ta mora të gazit, me rob shpije, fika o vlla. Një ta fi korentin aty, e kam pas video më tek familja. Një ta fi korentin shoku juj o vlla, mo vdekshin rob të çuna. O shok, prit e ishi qikat. O shok, to me korent fik, erdhi u fik korenti e këto. Ne të morim çuna telefon, ça të bëjmë? Thëjnë to, thëjnë to, ja prit tha Angjo. Prit tha se do vim. Nesme vinë çunat, o shok. Ishte muj Ramazoni, mashin çunat agjërim. Unë s'dija gjo. Korentin tani e kishin grejt ato shteti, o vlla. Dy ditë para na, na ikën valët e telefonit, sa më pale ça ka e ka Skocia vetë, a kupto, se s'dishim gjë, s'kisha jetu, o shok. Se ça kishim bo, prit. E kishte bo e shteti korentin, o shok. Kur shkon shoku ime, vdekshin robt, o vlla. Vin mjes çunat atje hyn mjes atje tu rrugullu korentin e rrugullojmë ate korentin e gjonat shko ora 4 e masditës shifshin kamrat para ma para qepenit kishte parku makinë civile se di isha as unë as njoni as tjetri civile po civili ishte o vlla se e pam ku erdhën thy magazinën njoni tani po mante Ramazan nga këto dy çunat Sa i tham, që është e makinë, unë me drejt i shkreti, zotit, o vlla. Thash, pa leon në njoni klienti lokali, thash, o shok, se s'ka gjo. Ati i ngeci pilafi në fyt. O vdek familje, ngeci. Ore ha pilaf, thash, se e bom, thash, o shok. Këtë mirë të shishme, thash. Pilafi shishëm, thash, prish Ramazanin. Më vdek familje, i ngeli fytër. Pasha Allahun i ngeli fyt. Nese, Ikin këto. Mas dy ditëve, puna çdo gjë okej. Mas dy ditëve, o vlla, ngjoj apat në tarat. Ky, njoni, oj mo me tha, më vdek nona, o shok, si që ishte i mante, do brek shull se si më lidhte i dreq, pucët në krah, ai, oj mo me tha. Tha, që ke më budalla, tha, se o komshiu. Ku pyqa unë mo, o shok. Unë kisha sytë aty, o vlla, dhe 10 ditë ditë e dora, o shok. E 10 ditë ditë e dora. Oj mo me ky, një të morë pucët me rëp shpije gjimsët, ku shkuar një të kap, hajde këtu erë dreq. Thash hajde këtu ku shkuar, e tha, njerëzit larë. Morim çuna, Çdo gjë okej, tha Arbur, tha, se ngreta dronin, u tha. Le se kontrolloj unë, netëm aty s'kishte zhurmë, mo, shif kamrat o vlla, asnjë. Ah, ikin këto, vinë nesmen, vinë nesmen çunat, ngrejnë dronin, me rëp shpije, dronin, kote, e ngreti e kështu kot, pa lidhje. Me që gjatë me video capi, që i pjesë vogël kapa, 7 sekonda. E ngrejti e kotë shu. Tha, s'ka qo, tha, ka ardhë, tha, ka, ka rregullu, tha, atë, antenën, tha. Tha, shia rrëth me vete, tha, okej, okej, e hongra për momentin, mas 3 minutash më erdhën mend. E veç jara, se si e Shqipëri këtu, thash, luj antena nga Dajti, nga Perëndimi, nga Lindja. Thash, nuk jena Shqipëri këtu me antena, thash, ku kena pa një antena me veten time, unë tani. Nese. Kur o shoku im, sa vadita lulet, me rob shpije, vadis lulet, o vlla. Një të vadit lulet shoku juj, o vlla. I fusi cigare bar, me rob shpije, kish, sa kisha hongër, o vlla, e pja dy kokrra vezë, suj qik djathë, mjesa, bu. Marova punë i fusi cigare bar, shok. Sa qetu e maru me i dhonja dy thithja, shoku im. Kamra kishte ronë, o vlla, po unë e kisha lon telefonin muzik, në YouTube. E tu ngju atje, tu dra cigaren, kështu se kja, e kamera binte, pu, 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 pu. Kishte ronë e shine sa herë. O shoku, shoh para unë. O bir nona bir. Full veni me polic. Full, er, full, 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 full. Thash me vete, o zoti im, o zoti im. Dola me vrap tani, me dal nga, nga mrapa, më tek pa Mos qeshni, pash Allah. Dal nga mrapa tani me unë nga kati dytë, po më dhimte koma akoma, o shok, me rob shpije, më dhimte, thash do ta thy krejt do nge. Thash, tullëm, thash nga kati dytë, si që pata unë nga kati tretë tani, që thyva kohë, thash tullëm prap. Kur ha puna o shoku im me shku, Ishte kështu. Te dritarja e kisha magazinën ballë për ballë. Është e polis, ne, është 70 tani nga magazina, të dy magazinat u thyn mrena ditës, e shok. Sekondër, sekondë, ti grup u nda një, i grup u nda këni. S'kishte edhe shansë atje, ama qifshit. Një të shku o shoku im, Kisha ulshu garrumllat ato plenave, e ke parasysh plena, o vlla, pleu, gjo, plena ato shok, ato. U fut aty mrena o shoku im, ja 4 orë, o vlla, ja 4 orë, o bish. Kërko, kërko, se në gjunë ato apa s'po na gjeshin fare, o shok. U futa te plenat, to ishin, s'e di ka kishin yja ne këtë dreq. Ja 4 orë, o çuna. Polic tani, tani, në cigare, unë të dredh cigare, me rob shpia, aty mrena, te plena, të burë, të dishte unë, baterin telefon s'kisha mo. Ore, qa të bëj, thash, se u myta, folqa me këtë, u myta në plena, thash, do vdes tu. Për jetë më të mirë, tha, mos shkosh atje, më tha mu, aty ri, tha, se nuk gjenë. Kërkun, e kërkun, e kërkun, o shok, Kur sollën nja katër qen ato or bisha. Jer kërthitën ato hum hum a ngjo. Kur ja jep ai çuni atje pa e gjet qeni fare, oj mome tha ai. Oj mome tha mongri qen me rob shpije. E një të shiko ti ka policët ato. Nesër nja 10 minuta, kur vje qeni, unë cigare me kisha hapi qik vrimën kështu, me rob shpije, qik vrimën kështu, që të merr shahar, o shok. Thash do vdes o bish, çau çau pa jetën time thash. Do vdes thash o shok. Bir nona bir o çuna. Kur vjen qeni me është ide që që të mpull në buzje. Kështu ai kur filloi t'u lef o vlla. Erdhën ja dy goca të më gjëmu atje më kapën. Më futën pranga o shoku im atje e këto. Ku erdhi puna, na qynë rajon atje o shok, me rob shpije.